Maori. Parlamenti i Zelandës së Re ndali punën shkurtimisht të njëjtën pasi anëtarët maori të tij organizuan një haka për të penguar votimin e një projekt ligji të diskutueshëm që do të reinterpretonte një traktat 184 vjeçar midis britanikëve dhe maorëve indigjen. Në shkruar për herë të parë në 1840-ën midis kurorës britanike dhe më shumë se 500 krerëve maor, traktati i Waitangit përcakton dakordsinë e palëve për të qeverisur. Interpretimi i klauzolave në dokument ende udhëheq legjislacionin dhe politikën sot. Vendimet nga gjykata dhe një gjykatë e veçantë maori kanë zeruar në mënyrë progresive të drejtat dhe privilegjet e maorëve gjatë dekadave. Megjithatë, disa argumentojnë se kjo ka diskriminuar qytetarët jo indigjen. Partia ACT e Zelandës së Re, një partner i vogël në koalicionin qeverisës të qeverisë së qendrës së djathtë, zbuloi javën e kaluar një draft që përfshinte në ligj një interpretim më të ngushtë të traktatit Waitangi. Ndërsa parlamentarët u mblodhën për një votim paraprak mbi projekt ligjin të entën, deputetët te pati maori u ngritën dhe filluan një haka, që është një vallë tradicionale maori e bërë famshme nga ekipi i rugby-s të Zelandës së Re.